Shëndetja Arbana dhe për juve dhe për krejt ata që po na ndjekin në këto momente. Jam në fshatin e tretë më të madh të qytetit të Rahovecit. Jam në Optërush, në rrugën Besim Kabashi, ku kjo lagje, që quhet lagja e re, ka mungesë ndriçimit publik, por mungesa ndriçimit publik vije si rrjedhoj e mospasjes së shtyllave elektrike. Nëse mund ta shihni mbrapa kamerës, ku burimi i kamerëmarit ta merr në pamje, janë shtyllat e cilat e kryen funksionin e një shtylle elektrike, por në fakt ato nuk janë shtylla të cilat duhet të jenë për të qenë në funksion të energjisë elektrike. Pra janë shtylla të cilat po rrezikojnë jetën e qytetarëve, dhe për këtë çështje ne do të flasim me banorët të cilët janë na kanë pritur në fakt dhe do të diskutojmë për këtë çështje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Atëherë, zotëri, Abel. po, a mundoni më na tregu pak më gjithësisht për problemin dhe mungesën e shtyllave elektrike dhe zëvendësimin e këtyre shtyllave që vetë se thashë që mund quhen vetëm si shtylla? Për zëvendësimin, na mas pare jemi për rrjetin e kemi shumë dobë të rrymës, këtë me aparata e pa në këta këtu gazetar të arben, edhe shtyllat si pishoj shti jonë katastrofë. Kom kalzua ditë e kom thirë të kecit, kom ka norma, kanë një qizu këtu, edhe s'ka lujtë që një vjetë kërgjë hiqë. Edhe pëse unë s'për në hiqë, veç e nështë të ndigjonat. Po, Arben ju dhe Gjon, përmes kamerës, na tregoni se sa i kini tensionin e energjisë elektrike? Tash sa mund më konë, valla, mund më konë 150-60 që aty pari, shumë dopt është. Pa aparata as televizionit, kalzova ditë, duhet me korektor me ponu se s'ponon as televizionin që e kom shpi mrena. Edhe këto qera të anvisnishke janë qera, këtë duhet me korektora, i kom që e pa në këta dhe këta gazetarë këtu. Këtë jonë me aparata, me pompë, me këtë i kom me A keni korektor. prishje të pajisjeve elektrike me qanë se keni tensionin e Po ujit? që i pa atë edhe ju vetë aty pajisjet elektrike janë të prishta, mu kanë djekë disa i kom dhonë për hekër, i kanë marrë, si për marrin, i kom hekë. Shumë pajisje më kanë prish do pompa tujtë, Të në rrugë për ti që po, vazhë që. ty në rrugë që e po shijet edhe sigurecat, i kom Ajë nërë ma. tansisht, sigurecat e orës, tha se për pak më ka dash më më kolla dhe shtëpia, tha për një tro ka mujtë më të kolla këtë instalimin shvi. Ku e po qaj punëtori si punon me rrëm, tha duhet mi nërru sigurecat se për ndryshet digjet shpia, i kom nërru këtë totalisht. A i keni thirë kecin edhe që ju kanë thonë, sidomos për ndryrimin e shtyllave? Keci ka ardhë, e kom lajmëru une me telefon në Prishtinë atje kecin, kërë po 2 orë më kanë arë keci të Rahovecit, veç e kanë inqizu me telefon, edhe më tha, si të thash atë ditë une, tha, ky ko ka shumë, tha, mirë për shtylla, tha, ka halama keq, edhe tha, na i qojmë fotot në Prishtinë edhe mos ka lujtë pi vitit kalumë. Mirë, Egzona, nëse mund të më dëgjojnë. Po du mi u pyt. Edhe një anketë që Po. ka bërë Po. Xhaferi. Po. Po, mund të vazhdosh, Egzona, mund të vazhdosh. Mund të vazhdosh, Egzona, tek qytetarët tjetër. Arben, që edhe një kujshik këtu e ka bërë një kërkesë Po. para 2 vite, sa në slunë që tu e kom ngatë, edhe ky fol tash me ju. Okej. Arben. Hajde, Xhaferi. Me të njëjtin çështje. Atë na tregoni edhe ju pak për shqetësimin. Ju të regojë mirë më nxesi, mirë se kini ardhë, mirë kini bo që kini ardhë në këtë fshatin tonë tu, na jemi një lagjare për 50 shtepive. Mirë po me rrymë i kemi punë shumë keqë. Oshtë të vërtet që une që 3 vjetë jam dalë në këtë lagjën e reje, e kom bo një ankesë, jemi në nshkrua 22 shpi, mirë po keket jemi shku, jemi asi, tha, kanë ardhë, kanë bo kërkes, tha, po kemi qënë Prishtinë. Prishtina që 2 vjetë, kur gjë s'kanë marrë, s'kanë dërëmorë. Faktikisht, rrymën e kemi, gjdo aparat duhet me korektor me punu. Për në nëjë që s'kemë rrymë. As punon maqina lamrës, as punon frigoriferi, as punon televizori, as punon bëjleri, ma shkurt bëjleri, shamull një njeri mund pastrua me sa rrymë ka. Shtyllët i pa atë vetë ju qyshion, ju këshim lutë që në rrasë e muni me në bodi shka, mirë boni. Faktikisht edhe na i përkasim se Kosovë. Mirë po, kemi bisedu edhe me kekin, kanë thonë, duhet marrë më në rrugë shtyllë mas pari. Atere, është një trafë atje naltë, mirë po, është edhe një dalje pashfrytëzume,
ju kemi thonë që bine qa dalje në të furnizohen edhe që të shtepi. Faktikisht, katastrofi kemi punë me rrëmë, katastrofë. Çdo sen duhet me punu me korektor. Arben, për shkak të sinjalit, i cili nuk ishte në regull në pjesën tjetër ku keni mujt me i pa edhe shtyllat, gjendin atyre shtyllave, ne kemi ardhur këtu, andaj duhet ju pysë se shtyllat e cilat ne i pam ishin të hola, shumë të hola. Dhe këtu është një zonë ku po e kap shumë era, fryma, ka pas në njëherë rizik për rëmërame që nëse janë shumë të hola. Ka pas, faktikisht që atje bashkët na ku jemi që e marim dalën për e tyjt, aja shtyllat thuj, aty e kanë prut ashtë një shtyllë, vetëm një shtyllë të betonit, tjetër së kanë prut. Hajde, afro të lutëm. Po isho që në tha që bleni vazhdimisht të pjesë e pajisjeve, që nuk e jemrit. Po shqysh mos me fadit krasin që jem. Sigureca, ta po digjen në gjdo dit. Inë rojmë, që e ku keme për mua. Thmija nga shkon në shkollë të pari, kretë, po mira thmijës një telë aty mëne mytë thmijën, shkojnë gëmë o thmija ka 10 vetë. 10 thmijë, që e ku i kje? Nisë e sosin në rojnë, se masina po prishet për këtinoj, po digjet. E këta, kjo ka dhe shpijen, mi ka dhe robë, mi ka dhe këtë gjithën. E që ka është, ma të vonë, së përdi që ka me thonë, shka këta. Okej, falem derit. Atër, Arben, rase... E këzona, vëdëm me intereson, kush i ka vendosur këto drynjt në formë të shtyllave? Këto shtyllat që janë, kush i ka vendosur dhe këto drynjt, kush i ka vendosur? Se shë dhe drynjt fakt me shtyllave. Kush i ka vendosur drynjt këto shtyllat? Drynjt të kushit këtu. Pari, të kushit i ka në vendu drynjt, une i kum qitë dy shtylla vetë, i kum pas qitë vetë atërë. Para 2000 niten i kom qitë të shtyllat, ta shënë kjartë veç përshijet si dojnë mërgjua dhe kum pas intervenu, po së bo kërgjohë. Në të një banor të fshatit i kene vendosë të shtyllat e drunve? Vetë, në kretë, me shtylla, me kabla, me tela, me kretë. Edhe tela të kene vendosë? Me tela, me kretë, unë shka thashtë, djemë të haqës i kanë qitë ato 4 shtylla, a i qetëri migjes 5-6 shtylla. Ty artë të poshtë, ty qitë vetë me kontributin tonë, ne i kemi qitë këtë shtylla, me tela, i kemi pagu me mjeshtar me kretë. Falemderit. Mirë, falemderit shumë e këzona, në alini me pami, unë duhet të mbyllë këtë emisionin, ju do të shkani në kesë, natyrisht, do të komunikoni me kesën, do të shohim se çfarë do të ndodhë më.